Prämissionen. Fix Prämissionen. Duhe në rimat. Urime për iniciativën e re për podcastin, se mungon të në Shqipëri një podcast për arkitekturën. Një zë për arkitekturën moderne. Duket shumë premtuese, duket shumë premtuese. Edhe, qef, një të nko. Shumë mirë. Tani, sot mendoja që do flasim për një iniciativ që ke marrë ti, ndërko që quhet 5 gram. Po, 5 grami. Pentagrami. Pentagrami? Po, faktisht 5 grami. Kemi ndryshuar vetëm pjesën e parë, nga penta në 5, për të lidhur një çik me muzikën. Për mos ta... Për kështu klishe e fare dhe për të marrë atë thënjën e Goethes, që thotë që arkitektura është një është muzikë, është një frozen architecture, në fakt është muzika. Është muzikë e ngrirë. Një muzikë e ngrirë. Pes Grammy është inspiruar në fakt nga kjo thënje dhe nga disa diagrama të marra nga Marco Fusinato, që është një kompozitor dhe një visual artist, për të krijuar këtë, për të arritur tek emri dhe për të lidhur këto të dy komponentët bashkë. Po pse 5? 5 sepse pentagrami është 5. Janë 5 notat. Janë 5 vijat e pentagramit. Edhe po ta shikosh logon e 5 gramit, në fakt janë disa vija, ose po të marrim këto 5 vijat e pentagramit dhe t'i hedhim në hapësirë, këto krijojnë forma të ndryshme me njëra tjetrën. Nuk janë më, nuk bien më në të njëjtën mënyrë, në të njëjtën formë. Krijojnë hapësira të ndryshme. Edhe 5 grami në fakt kjo është, që është krijimi i një platforme bashkëpunuese në ndërmjet arkitektëve, artistave, dizajnerëve ose profesionistë tjerë. Është një praktikë kolektive, e cila paka shumë merret me ka një fokus në research, në kërkime të tjera territoriale, me habitatin njerëzor nëpërmjet, dhe jo vetëm, nëpërmjet arkitekturës, në projekte në shkallë të vogël apo në shkallë të madhe. Tek Instagrami, që by the way është shumë inspirues dhe shumë i dizenjuar në mënyrë që të bën të kuptosh që arkitektura nuk mbetet vetëm tek disa rendera. Po. Më thonë ajo që shoh gjithmonë është që është një faqe arkitekture dhe poston render. Imazhe tridimensionale që nuk, do më thonë, tregojnë diçka për formalizmin e asaj fotoje që është hedhur digitale. Po një nga arsyet pse është krijuar edhe ky podcast është që këtyre krijimeve t'i japim një zë. Dhe tek Instagrami i 5 gramit, ka vetëm Instagrami për momentin, apo jo? Për momentin është vetëm Instagrami, jemi ndërkohë duke punuar dhe website-in. Okay. Që dhe website-in shpresojmë që nuk do ketë atë layout-in, formatin tipik të një website arkitekturë, po të jetë pak më ndryshe. Në gjithë qëllimi është që të cilim një gjë që është pak më inovative, pak dalim nga jo korniza e studiove, ndër nuk duam që të quajmë studio 5 gram, nuk është një studio arkitekture, po është më shumë, është një hapësirë qoftë digitale dhe ndoshta më vonë dhe mund të materializohet në një hapësirë tjetër fizike. Dhe është këtë cilin pak të frymën e bashkëpunimet edhe në përmjet arkitektve apo këtyre profesionistëve tjerë, për të ndihmuar njëri tjetrin. Se kur e quan këtë si studio ndonjëherë i vendos, duket sikur i vendos një etiketim. Edhe në kontekstin shqiptar, studio është kjo që thua ti, që në fakt është një fabrikë që prodhon rendera. Po arkitekti besoi përveç kësaj ka
Po pra se ju shkruani, i keni përshkrimet shumë të elaboruar. Pak më konceptuale, pak më konceptuale, po që do më thonë, në qoftë se në një faqe me rendera, unë me imazhe digitale, arkitektonike, unë shof një imazh dhe bëj, e kaloj për një sekond, tek faqe juaj, shof edhe pjesën, dalon dhe pak sekonda më tepër tek pjesa e shkrimit, si me thonë, për të kuptuar pak më tepër nga... Po, sepse ti në përgjithësi, kur arrin në një projekt arkitekturit, ti e njës nga konceptin. Pra ti e merë spunton nga një, nga diçka tjetër në pasën dhe njëherë. Dhe ne përpiqemi, prandaj përmenda edhe që parë, që të bëjmë një database researchi, që edhe arkitektet e tjerë të mund të kenë një këtë databazën dhe ta përdorin për konceptet arkitekturore ose të tjera. Dhe shumë e rëndësishme kjo pjesa e kërkimeve për një hapësirë ku ti se arkitektur, apo do të bësh arkitektur ose art në përgjithësi. Kush janë planet e projekteve të ardhshme? Se kam parë për shembull që keni dhe do më thëmë larmishmëri projektesh ndërmjet projekteve të interierit, konkurse, ndoshta arkitektura dhe minimali që futen tek dizajni, ndriçim. Po, ne merrim ideja që të kapim pak nga gjithë gjërat. Sikur edhe një kurim të një ekspozite apo nga një product design tek një shkallë më e madhe projektimi. Ose të ngelim vetëm te kërkimi dhe te koncepti, dhe ta zhvillojmë më tepër kërkimin. Ne na duan që të arrim këto, na duan disa, më thënë, unë më mendoj që ndoshta arkitekti ndonjëherë nuk është vetëm arkitekt, po është edhe psikolog kur ti je në bisedime me klientin ose mund të jesh merr forma të ndryshme. Prandaj ndoshta ne kemi paraqitur edhe këtë anën antropoide që kemi quajtur. Antropoide për ju çfarë? Antropoide është një, si pas dictionary, si pas fjallorit, është një forme për njashme njërzore. Pra ti, është njërzore, po është dhe njashme njërzore. Dhe ardhmja, në fakt, të një, si do mos të një njërë që po jemi dhe në pandemi, duke si kur po qasemi me gjërat të reja. Edhe vetë arkitektura, dhe kur themi që ne eksplorojmë habitatet ose territore të ardhshme, kemi parasysh edhe këtë pjesë, ose se pasaj dalim të pak të homo sapiensi, të kë... Ok, libri onë që na përqena shumë. Po, të harari, dalim pak të homo deus në të ardhme. Sa pasha të antropoid që ndoli një shimpanze, direkt më shkërfon dhe të harari. Po, në të ti kur duhet i marrësh të gjitha parasysh kur projekton ose kur krijon në përgjithësi. Po krijuesit e studios, do të thënë kolektivi, si po bashkëpunoni? Ideja është që kushdo që ka dëshirë që të ka një ide krijuese, kreative, inovative dhe do ta zhvilloj këtë gjë. 5 gram është e hapur për kudo që do ndim, do guxim. Se në Shqipëri mungon pak, ndoshta edhe për të rinë guximi. Ndoshta ka shumë faktorë të tjerë të jashtëm, por e rëndësishme është të guxojmë të provojmë gjëra të reja apo mënyra të reja. Po. Dhe në fillim kjo ka nisur nga 5 arkitekt, ku nuk janë gjithmonë këto 5 arkitektët, janë mund të bëhen 6, mund të bëhen 7, mund ngelen 2, dhe prandaj quajmë një platformë bashkëpunimi nëpërmjet arkitektëve, për mos ta etiketuar studio. Po në lidhje me Hararin, ngelim me prapë Hararin. Keni marrë ndonjëherë një koncept apo konceptet e Hararit tani që ju projektoni janë pak a shumë të integruar? Nuk është se kemi një frymëzim që vjen vetëm nga Harari, është një historian
që jo se jemi frymzuar vetëm nga ai. Unë lidha rastësisht për me që dolëm tek Homo sapiens, tek Homo Deus për nga librat, po jo domosdoshmërisht po, frymëzimi. Po interesante pjesa që Homo Deus, po. Homo Deus flet për të ardhmen. Po. Dhe një nga aspektet e të ardhmes është pjesa që ajo që na ka sjell ne këtu deri tani, zhvillimi jon teknologjik ka ndodhur pikërisht për këtë që ju keni krijuar. Aspekti që neve kemi mundësi të bashkëpunojmë si në mënyrë kolektive, ndryshe nga gjallësat e tjera, në mënyrë më si mund ta them, në mënyrë më intensive, në mënyrë më të është një mënyrë shumë më e avancuar se sa që bashkëpunojnë gjallësat e tjera. Kështu që kolektivin që ju pretendoni të krijoni, kam përshtypjen që në të ardhmen mund të jetë një nga gjërat që mund të jetë pika fortë pikërisht e 5 gramit. Po, besoj, jemi nisur nga kjo gjë për të krijuar 5 gramin. Edhe në identitet shfaqet kjo gjë me vijat, me konceptin, me mënyrën e bashkëpunimit, me punën, çdo gjë. Jo për ta bërë kështu tani, s'është bërë çiksi cool kjo pjesa që e Hararit në përgjithësi, domethënë ardhmja, robotët, inteligjenca artificiale. Po që është një që shumë koherente në fakt. Po është një nga edhe pse është një nga temat që është diskutohet, është interesante për të parë se ku mund të kërkohet më tepër ose si mund të zhvillohet si koncept. Gjithsesi, aty nuk flitet për shembull për këtë që ndodhi tani, që u mbyllën rën. Është një nga gjërat që neve na ndërpreu bashkëpunimin. Po. Na bëri më të vështirë, por un kam punuar më shumë se sa më përpara. Po. Nuk do të thot pandemia dhe karantina që ti ngelesh në vend, ti vazhdon, evolon. Dhe një pjesë të madhe të kreativitetit ose të gjenezës 5 gramit ka ardhur dhe gjatë karantinës. Të pak të në aty kemi krijuar identitetin gjatë asaj periudhe, ka qenë shumë krijuese si periudhë. Dhe kemi marrë pjesë në shumë konkurse, kemi zhvilluar shumë ide që për momentin kanë ngelur vetëm digitalen, por unë si që tashme për para, ne shpresojm që të gjërat të materializohen. Po, do më thonë, situata vështirë sjell që ti të krijosh në mënyrë pak më të gjesh mënyra më kreative për të krijuar, të vënë në pozita të ndryshme, vënë në pozita kolektivin, vënë në pozita individuale personat që krijojnë. Është një periudhë, në fakt, pak e çuditshme. Pak të unë kam kaluar jashtë, nuk kam qenë në Shqipëri dhe edhe ku ke qenë? Kam qenë në Spanjë. S'dishëm në Spanjë. Dy nga gramët kanë qenë në Spanjë të bëtë periudhë dhe aty ka filluar shumë për parë, në fakt, me disa kolege tjera, po aty kemi filluar së mund tëmë për të kryuar të pak dhe një identitetin e 5 gramët. Edhe ka qenë një ndjesin që këtë qëditshme, po shumë kreative. Këtë me qëditshme se në këtë pjesën që në rinim brënda dhe nuk o kuptonin se që ishte kjo gjëja që në mbandë në fakt brënda dhe ka shumë lidhje dhe më arkitekturë në fakt se në dalim të kjo ndjesia aliene që ti ke brënda në shpi. Nuk e di nëse më banë mend një ditë po flisnim kur u takuam për pjesën e një seriali që të thash që Seinfeld që fillon seria parë me idenë që pse dalim në jashtë ose pse jemi brenda. Ne dalim jashtë që të kemi një kohë të caktuar që ti themi vetes tani do ikim prapë brenda. Dhe në një moment të caktuar themi që tani kemi ndetur shumë brenda dhe do dalim jashtë, dhe pandemia sikur
e prishi pak të atë balancën. Do më thënë, kjo është dhe efekt arkitektonik. Do më thënë, ti ke kryuar disa struktura që rri brënda për të futur prap po. Brënda kur ke nevoj dhe pas e do e dalësh, është si një ingranaj që ti funksionon shumë mirë. Dersa ishim të lirë, funksionon të. Është e shpia që ti mban me vete, tërkon. Dhe mua më ka ndodhur në pandemi që gjatë periudhës që rrinim tërkon vetëm në Spanjës të Gozerënd, në situata, dhe zjati pak më shumë. Kur shkoja në market, për shumë kisha atë frikën që jo frikën, po kisha një e takova një varësizë? Një, nuk e takuam, por pam zyrat. Të e varësizë. Sepse është këtë gjaj më shuar të ndi, edhe e kanë këshu si një aset shumë të madhe atje në Portugali, edhe nuk të lejojnë që ti afrohesh, dhe nuk arritëm do të takonim, por patëm disa leksione nga zyra, nga persona nga zyra e ti, shkuam të Sodo de Mora, kemi është një eksperiencë shumë e mirë, jo, në Spanjës dhe Portugalisë, dhe ndimoj shumë për të jetër, dhe në dha dhe një frim të rektë, pjesën në këtyre arkitektëve portugezë e spanjolë, që në fakt unë Shqipëri nuk është shumë e njojtur. Po, eksperienca që ke pasur me konkurset, si ka, dhe më thënë, gjithmonë, sërë që flasë me një arkitekt, ja ma, qa konkursi, sfitohet aty, s'ta japin. Dhe më thënë, si kalohet kjo barriera? Është e guximi që po flisë në përpara. Është guximi që duhet ta marrësh një moment caktuar, dhe sidomos për të rinjtë, për studentët apo arkitektët e rinj, është shumë e rëndësishme që të guxojnë, të provojnë gjëra të reja, që edhe pse ti ke atë ndjesinë që mbase nuk do të dalë ose nuk ka rëndësi fare, thjesht shtyj këto barierat edhe bëj diçka, do të thënë, sado që ti bën diçka, mund të bësh diçka për ditë diku të dalësh. Jo, thjesht nuk e kuptoj pse duhet të lidhet çdo gjë që ti bën një punë që të paguash. Po, pikërisht. Edhe ndërkohë konkurset në përgjithësi janë një shtys shumë e mirë edhe për të krijuar një portfolio të ndër shumë të mirë. Ne portfolio në punimeve po, të arkitektit. Po. Ne marrëm pjesë në Rethinking Architecture, të dolim të dytët. Dhe koncepti jonë ishte shumë i thjeshtë. Bëheshe fjalë për krijimin e një hapsire publike në Salar de Uyuni në Bolivi, në Uyuni, ku përdojt krip. Ne ojë frim, prapë, në të si gjithë mëne, kemi një pjesë që marë, e kemi shumë konceptuale, në që në fillim, gjejmë një detaj edhe duham të zhvillojmë më te, dhe për këtë projekt ofrimizohem nga Thomas Saraceno, që është një arkitekt artist Argentinas. A i ka bërë një vepër atje në Bolivi, në Uyuni, dhe në ndimoj që të zhvillonim projektin, i cili është dhe në Instagram, quhet Continuum, dhe projekti bazohet të kjo ndjesia, ose kur ti ndodhesh në Bolivi, në Ujunit, ti ishe vetëm qjellën edhe ke një reflektim gjatë periudhës shirave të verës në Argentinë, në Bolivi, reflekton shumë qielli dhe çdo gjë tjetër që landscape në përgjithësi. Edhe ti pothuajse e humb atë, nuk e shef më horizontin. Edhe nga kjo u frymzuam për të krijuar këtë ekon e vazhdimësisë, të continuumit. Po na ndihmoi shumë sepse përveç se na mbajti gjallë gjatë karantinës, të vësh trurin në punë edhe ti tërkohën, pastaj e mëson se si funksionon një konkurs edhe do të marrësh pjesë në konkurse të tjera. Ne morëm pjesë prapë tek një tjetër që për një ndriçues të Gandia Blaskos. Po është një proces shumë interesant edhe nuk është humbje kohë në fakt. Edhe pse duket, edhe pse mungon ky guxim edhe. Po në fakt nuk është humbje kohë, janë tulca shumë të mirë për të punuar, për të praktikuar. Po, këto vegla, nga një janë,
vlen, do më thonë, nuk këmbesh me të ardhura, po këmbesh me ekspozim në revistat ndryshme, pa, ku këto projekte reklamohen. Po, edhe konkursi Rethinking, që është një nga pa fund konkurset e tjera që ti mund të marrësh pjesë, kanë një vlerë monetare sigurisht, po shumë e vogël dhe ti në fakt nuk punon për atë gjë. Ti punon për zhvilluar ide. Ato të botohesh në për disa revista dhe blogje arkitekture. Edhe është një shtys shumë e mirë, besoj. Sidomos për arkitekturin. Po, po. Është shumë interesante në fakt kjo pjesa e konkurseve. Mua gjithmonë më ka bërë. Kemi bërë dhe i konkurs bashkë, në? Po, kemi bërë dhe një konkurs bashkë. Para shumë vitesh. Sa vite? Duhet të ketë një 6 vjetë, besër. 6 vjetë. Po. Bëm një vilë. Bëm një vilë. Edhe morëm edhe qëpim. People's Choice. Apo ja. Po, më të këtë. Po. Po. Apo Designer's Choice. Po, njërë nga këtë të. Po, Designer's Choice. Aje që po mendoja, është fakti që kur ti hap një faqe Instagrami dhe 5 grami, Instagram ka vetëm 5 gram, dhe më thonë njerëzit mund të gjenë me emrin 5 gram. Po, vetëm 5 gram. 5 gram. Vetëm 5 gram. Po, pa, në thonë 5 gram. 5 gram. Po. I arkitekt. Do të kryosh një portofol online në rjetë. Që ti të kryosh një komunitet ndjekësish, ti duhet të bësh sa më shumë përmbajtje. Dhe më thënë, okej, okay, tani, e bëm faqen, ajde kryojmë përmbajtjen. Që të kryojmë përmbajtjen, duhet të bëjmë sa më shumë rendera, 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 dhe rendera të kryojnë ty atë pjesën që njerëzit shofin gjithë kohës që ti poston edhe të kryojnë. Ndërkohë, me konkurset nuk është kështu, se me konkurset ti mund të hapësh një faqe, dhe te kjo faqe poston vetëm një konkurs që është shumë i elaboruar, dhe më thënë ti harxhon shumë të tepër kohë, dhe këto ndjekësit që të ndjekin ty, e kanë shumë të thjesht të ndjekin një faqe që poston diçka më të elaboruar nga ana e dizajnit se sa një po thua krahasimin midis një faqe që sjell vetëm projekte konkurses dhe një studio. Jo, mund të jenë edhe të miksuara bashk, po e kam dua të them që në qoftë se ti krijon një konkurs, ke një shtrirje kohore për të krijuar material për të postuar në një kohë më të gjatë. Prandaj njerëzit zakonisht i step pa kjo pjesë se thonë, ok, më mirë po bëj një interier që më prodhon 20 imazhe dhe i postoj për 10 ditë, se sa të bëj një konkurs që do 3 muaj dhe në fund postoj prap 10 foto, ose 3 postera. Po. Ose këto posterat mund t'i ndajë në pak më shumë element grafik dhe t'i postoj. Por, në momentin që ti krijon vetëm rendera, ti poston vetëm ti, do të them. Në momentin që ti poston konkursin, konkursi jot postohet në faqet e revistave, bësh linkuar tek faqja e revistave dhe njerëzit drejtohen si zinxhir, domethënë ke ndoshta më shumë mundësi që të marrësh vizibilitet nëpërmjet konkurseve, nëse merr me seriozitet, sesa nëpërmjet krijimit të renderave të rastishëm. Po ti varet pasaj, janë dhe disa faktor tjerë, varet që atë target grupi do, talish, në përmjet konkurset, dhe më ndoshta më internacional, apo më lokal? Jo, gjithmonë bëhen me plane biznesi, arkitektet? Jo, gjithmonë, po... Duhet. Po... Ti ke bërë plane biznesit? Unë kam bërë plane në biznesit, dhe në shkollën që bërë... Si ishte ta bëja? Në Spanjë, ti mund të dorëzoje si projekt edhe planin të në biznesin për studion të ndërtarëshme. Dhe ishte një leksion shumë i mirë për si të kryosh këtë gjënë. Besoj që i duhet kujdo arkitektit, pak të në që ka pak mëndësi si përmarje. Në që të kam dhe muar të për shumë? Po, të bënë më të qartë këtë pjesën. Si, edhe si kur do të marrë, të shkosh të marrë pjesë në një konkurs. Ti je, ndë njerë ke këtë halakat janë të momentit që si të rendis gjërat për të bërë një projekt, për shumë, ose
si të shfaqem unë, kush është identiteti im. Në përgjithësi, arkitektët krijojnë një identitet të tyre. Dhe krijimi një business plani apo një komunikimi është shumë e rëndësishme për arkitektin. Prandaj edhe ne jemi marr pak shumë dhe me krijimin e identitetit, brendimin e 5 gramit. Po ka disa, kjo është një anë e business planit. Po edhe nga ana se si të krijosh një biznes, në fund sigurisht ti do jetosh me këtë gjë. Përveç gjërave idealistike, ti ke edhe pjesën tjetër të jetesës. Dhe kjo është shumë e nevojshme. Ke marrë leje kjo Benja? Dhe për mos humbur kohë pastaj me gjëra. Sa është ora? Na mbaroi koha. Na mbaroi koha. Kam dhe kemi gjona me fol. Po na mbaroi koha, më fillon karantina për 10 minuta. Ikim? U them lindë 10 minuta, pimi birr, pastaj ikim. Mirë, dim pimi birr. Okej. Rrofsh. Shifemi, do më ftosh prap. Normal. E ju që keni qef arkitekturën, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton dhe gjithashtu të na bëni follow në Instagram ose në Spotify në kanalin ton Tipar Zanor.